Vendimi i gjykatës kushtetuese për të shfuqizuar Hersin kërkon sa më parë përcaktimin e një formule të re, thot për Raport TV juristi Ledio Braho, por sipas këtij formula duhet të jetë lezueshme dhe e zbatueshme për çdo qark pasi analize që i takon ta bëjë kuvendi. Me këtë ndryshim që ka bërë gjykata kushtetuese, me këtë shfuqizim ka edhe një problematik tjetër sepse nuk ka detyruar kuvendin, pra kuvendin e ardhshëm të rast, që të bëjë plotësimin e normës juridike. Në mënyrën se si është neni 163 sot, e bën të pasbatueshëm shpërndarjen e mandateve. Ndaj është një detyrim, edhe pse s'është detyrim i gjykatës kushtetuese, tashmë vetë ligjvënësi dhe ke detyrimin që të bëjë ndryshime duke pasur parasysh dhe arsyetimin që ka bërë gjykata kushtetuese. Pra duhet përcaktoj një formulë tjetër tashmë për shpërndarjen e mandateve duke përllogaritur dhe institutin e votës parapëlqyese. Por si reflekton vendimi i gjykatës kushtetuese në kodin zgjedhor, Brau argumenton ngërçën që krijohet në zgjedhjet e ardhshme vendore, në rast se nuk bëhen ndryshime. Sistemi mund të ngeli tillë siç është, pra me proporcional, rajonal, me listat hapura, duke përfshirë një formulë të ndryshme nga kjo që është tashmë për votën preferenciale. Pra Hersi nuk mund të përllogaritet në këtë mënyrë, ose më sakt kalimi nga pjesa jo fituese në pjesën fituese, nuk mund bëhet si pas Hersit që është bërë në këto zgjedhje, por duhet gjendet një formulë tjetër që Hersit tjetë realisht i thyeshëm pëthuese në gjdo qark, ose më sakt në gjdo qark të Republikës Shqipërisë. Kështu si që është kodi, nuk hyet do të në zgjedhje tjera të përgjithshme, sepse është e pamundur shpëndarja mandateve. Teksa shtohen bashkitë e mbetura pa kryetar dhe nevojën apo jo për zgjedhjet lokale, Brau shpreh se është e rëndësishme vendimi i kushtetuesës për legitimitetin e zgjedhjeve të vitit 2019. Por tashmë gjendemi në kushte specifike, sepse nuk është vetëm kjo bashki që është pa kryetar bashkie, janë disa bashki dhe kjo vjen si pasojë e pritjes që kemi nga gjykata kushtetuese në lidhje me vendimarrjen që ka për gjykimin e kushtetueshmërisë së zgjedhjeve vendore të vitit 2019. Duke qenë se presidenti i Republikës nuk i njohë kryetarët e bashkive të atyre zgjedhjeve, në të njëjtat kushte nuk njeh as kryetarin e bashkisë që u shkarkua nga bashkia Lushnjë dhe ndaj nuk nxjerr dekret në zbatim të nenit 115 të kushtetutës apo në përkatësin kod zgjedhor. Kështu që edhe në këtë rast, pavarësisht vendimarrjes së gjykatës kushtetuese, do duhet presim apo do bëj ankim apo s'do bëj ankim kryetari i bashkisë Lushnjë, do duhet presim vendimarrjen e gjykatës kushtetuese në lidhje me zgjedhjet e vitit 2019.